Kjo është dilema e madhe e Arbana Osmanit që i vjen dorë shpesh edhe nga djegësit. Arbana Osmani është një nga moderatorët më të njohur të ekranit shqiptar. Për vitesh me radhë ajo ka ruajtur një linjë të saj, nuk u munduar të duket sa më e thjeshtë. Mirpo, duke qenë prej kohësh pjesë e ekranit, operacionet e përndryhyrjes duket se nuk e kanë tunduar. Arbana e ka treguar edhe më parë se dhëmbët e saj nuk janë aq simetrik, duke tërhequr vëmendjen e shpesh herë dhe komentuesve. Siç ndodhi edhe në ditën e sotme. Moderatori postoi një foto ku binin në pa dhëmbët e një prej komentuesve ja kishte cekur si tem. Arbana ndau me publiku në Instagram mesazhin me komentuesin e madje pyeti publikun se mos duhet t'i bëjë dhe ajo dhëmbët. Ja screenshoti të cilën Arbana Osmani e ndau me fansat e saj.